burrave dhe djemve, feminizmi është për të barazuar... Është pak e komplikuar që është feminizmi. Jo, jo, nuk është ajo komplikuar feminizmi. Nuk është ajo komplikuar, është për barazin gjinore, është për familjen, është për zhvillimin ekonomiko-social të gruas, është për pozicionin e saj në shoqëri. Pra, nuk është ajo komplikuar, s'është fare e komplikuar. Është shumë e thjeshtë. Ka feminizëm radikal, ka feminizëm modern. Feminizmi ka filluar me dhënien e të drejtës së votës për gratë. Çfarë gjë më thjesht në botë socialiste? Po jo, pra kaq e thjeshtë, është kaq e thjeshtë. Ose bindur, ka aq shumë rrymë feminizmi ka të bëjë me çështjet e të drejtave të grave dhe vajzave, të cilat janë të nëpërkëmbura. Kjo është kuperkuizimi. Me ligje pa ligje, kështu që feminizmi liberal, socialist, marksist. Po mirë, më dakord, po feminizmi thjesht, feminizmi i cili mbron të drejtat e grave dhe vajzave. Po su fusë një spaske madhe këtë debat. Po pra. Qofse je për feminizmi që është anti-maskilizmit, je gabim. Që të dyja janë gabuara për mua? Nuk jemi për feminizmin anti-maskilizmit të atin, që ose do një taqoni ju aty, sepse do një sulmoni feminizmin, është një muabet tjetër. Ne jemi për feminizmin, për drejtate për aparta dhe për vëndi dhe pozicionin që të nëzërë grua në shëgjëri. Jo, edhe maskilizmi i gabuar. Stop nga aktive seksuale në vëndin e punës. Amba jam me ty shumë dakord që të fokusohemi tek problemi, sepse është shumë vërtet që ka shumë viktima dhe unë jam personalisht, po të deklaroj, jam jashtëzakonisht pro femrave. Absolutisht. Dhe nuk bëhet fjalë edhe dënoj të situatën. Meshkujt janë shumë aty. Po më jo me termat e feminizmit. Të lutem shumë, feminizmi nuk është në një gjë, është si maskilizmi. Është një ta gjë. Po me faktin që jemi në këtë debat, ne të cilë të dënojmë fenomenin, kjo është para. Edhe në shoqërinë tonë ka mendime të ndryshme mbi këtë fenomen. Edhe nëse do të dalë diçka, fakti që unë mendoj që na që jemi në këtë panel jemi ndër më liberale. Po njerëz që na dëgjojnë që janë shumë radikale në këtë, madje edhe refuzues ndaj këtij vote. Edhe kjo është një realitet që duhet me pranu. Një pjesë e shoqërisë është komplet refuzuese këtij debati. Po, jo, ajo që do thoja është që ne që në fillim fare e diskutuam dhe thamë që kur një marrëdhënie në vendin e punës është konsensuale, s'është ngacmim, s'ka ngacmim. Nuk po flasim më fare për ngacmim. Jo, është ngacmim, është ngacmim. Nuk ka shqetësim, jo. Nëse më fal, Ergys, në momentin që një grua vjen dashurinë në vend të punës dhe marrëdhënia është e ndërsjellë, duhet dikush të ngapunë. Patjetër, po kjo nuk e ndalon procesin e tyre të rënies së dashurisë, të martesës, të partneritetit etj. Ama se duhem se nuk dua të merrem me këtë gjë se kjo është e parëndësishme. Me këtë po thoja që kjo është e rëndësishme, e tham që në fillim fare. Po merremi tani me një gjë që është akoma më e rëndësishme, që është ngacmimi seksual. Pra, kur njëra anë nuk është dakord që kjo marrëdhënie të ndodhë, është kaq e qartë, nuk po flasim për kur njerëzit bien dashuri me njëri tjetrin. Kjo është diskutim tjetër. Po flasim për marrëdhënien kur njëra palë, qoftë burr apo qoftë grua, nuk është dakord në këtë marrëdhënie. Dhe un jam dakord me Albatrosin kur thotë që kjo kërkon ndërgjegjësim të njerëzve, absolutisht edukimi është gjëja primare, por gjëja sekondare patjetër që ngelet forcimi i ligjit edhe përmirësimi i ligjit. Qoftë ti ke një legjislacion në Shqipëri që nuk është i qartë akoma për ngacmimet seksuale në vendin e punës, dhe që parashikon 1 deri në 5 vjet për këtë gjë, ndërkohë që tjetrës ja ke marrë jetën, edhe jeton me këtë traumë për tërë jetën, dhe legjislacioni ashpërsohet kur marrëdhënia kryhet ndaj personave që janë të mitur, shkon deri në 7 vjet, me thënë, ne kemi nevojë patjetër që ta përmirësojmë legjislacionin, sepse vërtet mendonë njëri që vreshtin e ruan një roje me pushk në krah. Absolutisht, një vreshtme që mund të jetë 14 hektar nuk e ruan dot, as një roja, as dy roja. E ruan frika. Dhe kjo është pjesa që ka lidhje me legjislacionin. Pra, ata që do kenë dëshirë që ta bëjnë ngacmimin seksual, se janë drejtorë dhe ndjehen të fuqishëm, do mendojnë dyherë kur e dinë se mund përfundojnë burg. Do të thonë, kjo është arsyeja pse ligji është një pjesë e rëndësishme dhe një mekanizëm që nuk duhet neglizhuar dhe themi që s'kemi nevojë për ligje. Jo, more patjetër që kemi nevojë për ligje, kemi nevojë për ligje totalisht avangard që janë pjesë normave që duhet shkojë Shqipëria, pjesë asësimit për Bashkimin Evropian. Nuk kanë ndryshuar gjë, ligjet janë të në Evropë, fenomeni vazhdon. Fenomeni vazhdon, por jo në të mita për masa për para ligjit. Për mua është ndërgjësimi. Gjithmonë forcimi i ligjit sjell uljen e fenomenit, Robert. Tani kjo është e vërtetuar. Po pra, po kjo është. Ne nuk u themi që do të duket, ligji nuk është magjik bërës.
edhe e zhduk fenomenin, por e ul, kjo është rëndësishme. Nuk e di, duhet të duhen pa shifra. Jo, e dim ne që ka studime për këto. Ajo që unë besoj është ndërgjegjësimi. Patjetër, pra, që ne duhet ndërgjegjësimi është para. Ndërgjegjësimi është para. Pra, ne rrisim. Po edhe dënimi është faktor i rëndësishëm. Përgjegjshëm. Shiko, në rast se ne rrisim fëmijë të përgjegjshëm. Patjetër. Këtë gjë ndryshon. Këtë gjë ndryshon. Këtë gjë ndryshon.